të nderuar të pranishëm, përfaqësues të shoqërisë civile, shoqëtarë dhe të respektuar studiues, profesorish doktoresh nga Shqipëria Rovena Vata, nga Instituti Albanologjik i Tiranës, profesoresh nga Universiteti Aleksandër Vojsiu nga Durrësi, Diana Muna, organizata të dalura nga lufta, General Hasan Zeneli, më lejoni që në emër të Qendrës për Studim dhe Hulumtim në Mitrovicë, në bashkëpunim në Unionin e Studentëve Pro-Evropian, të ju shprehim mirëseardhjen në këtë tryezë politike me temën roli i shoqërisë civile në periudhën e tranzicionit në Kosovë. Tani me një fjalë përshëndetse, na nderon, me fjalë hapse, na nderon profesor Mustafa Haziri, koordinator i Qendrës për Studim dhe Hulumtim në Mitrovicë, dhe njëherit organizator i këti eventi. Profesor, fjala për ju. Të nderuar pranishëm, përfaqësues të shoqërisë civile, organizata të dalura nga lufta e QK-s, shumë të respektuar studius nga Shqipëria, dhe të gjithë ju pjesëmarrës, me lejoni që në emër të Qendrës për Studim dhe Hulumtim në Mitrovicë, që uroj mirëseardhje në këtë tryezë të organizuar në bashkëpunim me Unionin e Studentëve Pro-Evropian të Prishtinës. Shoqëria civile në vende të ndryshme të botës luajnë rol të pazavancuar, jo vetëm në mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njerëzit, por edhe në zhvillimin dhe emancipimin kombëtar gjinor, të rekomandimeve në zhvillim të shoqërisë, si një ndër segmentet e jetës, si në arsim, kulturë, politikë e tjera tjera. Duke u nisur nga fakti i zhvillimeve politike dhe të tranzicionit në vendin tonë, shoqëria civile nuk zënë për krajën e duar të krahasim me hapsirën që kanë për veprim në vende tjera të zhvilluara. Shoqëritë civile duhet të organizojnë tryeza, takime, trajtime, të dënojnë dukurit negative në shoqëri, të rekomandojnë parlamentit Kosovës për ndryshimin e ndonjë projekt ligji, e tjera tjera, të organizojnë edhe sondazhe të ndryshme. Unë i kam disa shënime nga vitin 1998 dhe në vitin 2018, disa statistika, për shemë nga vitin 1998 dhe në vitin 2018 në Kosovë ishim 954 shoqata, kurse për gronde aplikujnë vetëm 500 nda vitin, dhe më tonë pavarësisht së është një numëri madhi shoqata, ndështa për arsye ndryshme, ato aplikojnë për grande vetëm 500 brenda një vitin. Nga gjitha këtu OEC, 3.788 jenë funksionale, kurse 973 kanë numër fiskal në administratën të atimurët Kosovës. A vëtë të ullëmë? Si që tashë edhe maheret, nga gjitha këtu OEC, nga 3.788 funksionoj, kurse vetëm 973 kanë numër fiskal të administratës tatimore të Kosovës. Në përgjësi, do të tëtë rrëth 10% e organizatë e vijë qeveritare janë aktive ose 1.000, pra fërstisht 1.200 gjësejtë. Janë rrëth 1.500 klube sportive, ose që përbejnë në dikur rrëth 15% të OEC-ve. 37.7% e OEC-ve jënë në Prishtinë, dhe më hanë të registruar në kryqitetin e Kosovës në Prishtinë. Ndërsa në Prizren 7.7, kushtë në Mitrovicë vetëm 7%. Ndërsa në Ferizaj, si që ndër e tretë në Kosovë, jënë vetëm 4.5%. Kushtë të punësuar jënë, është një diskriminim të gjinurë, nga gjithë e 100%, 26.4% janë gra, kurse 73.6% janë në shkri. Në sondazhet e organizuar me pytjen se a i besën i shëqëri civile, mbi 50% e anketuarve janë përpu, dhe më thonë, në përgjësi, pas policis dhe feseques, organizatat i qeveritare
janë organi më i besuar ose si një segment më i rëndësishëm në shoqërinë kosovare. Në vitin 2015 janë ndarë vetëm 2% e buxhetit për OJC nga 10 milion sa ndarë qeveria Kosovës. Do të thonë vetëm nga ta 10 milion 2% janë shfrytzuar nga OJC. Kurse në vitin 2018 fatbarsisht është rrit përqindja në 11%. Edhe kohën e fundit ka rënë edhe interesimi OJC-ve për protesta. Do të thonë duke marrë parasysh se shoqëritë civile në Kosovë nuk kanë përkraje aq sa duhet, nuk kanë edhe mundësi që të organizojnë protesta me numër të madh protestuesve. Do të thonë ka rënë edhe interesimi i njerëzve për të marrë pjesë në protesta, duke marrë parasysh se ndoshta edhe janë zhgënime me administratën, me gjyqësinë e tjera tjera. Kjo është edhe ndoshta njëra prej atyre arsyeve. Në organizatat jo qeveritare, kuvendi është organi më i lartë, kurse për organizatat që kanë fondacione, janë bordet. Nga buxheti i Kosovës, nga 10 milion euro që ndohet për OJC, vetëm 4.5% ndohet për OJC. Dhe më thonë, kjo është periudha e fundit. Në fund, nga gjitha kjo statistikë që e pomë, në lënë të kuptojmë se pozita shoqërisë civile në Kosovë është në një gjendje jo të mirë. Faleminderit për kuptimin. Faleminderit, profesor. Qendra për studim dhe ulumtim në Mitrovic është themeluar më 9 dhjetor të vitit 2016 në Mitrovic nga një grup intelektualësh, njerëz të vullnetit të mirë dhe veprimtarë të çështjes kombëtare, të cilët duke parë të arsyeshme ngritjen e zërit ndaj dukurive negative në shoqëri, e sidomos ndaj elitës politike të inkriminuar në afera politike dhe në shkeljet e ligjit dhe të kushtetutës, menduan që si shoqëri civile të dalë në krah masës popullore ose vogjërisë siç e quante Noni, dhe me guxim të plotë t'i gjykoj këto dukuri, por dhe të jap rekomandime për të doaj nga gjendja e vështirë e shoqërisë. E përveç qendrës për hulumtim në Mitrovic, koordinatori këtij eventi është dhe Unioni i Studentëve Pro-Europian. E tani me një fjalë përshëndetje na nderon kryetari i këtij unioni, studenti mjekësisë Egzon Doan. Me qënë se jemi krejt kështu bukur, kundër, atë po shprehem prej vendit për të ndirë nga parë gjithë. Faleminderit që jeni pjesë e këtij eventi sot. Dhe faleminderit që keni vendosur të ndëgjoni edhe zonën e studentëve dhe zonën e rinisë të Kosovës lidhur me temën e kancës. Unë konceptin e shoqërisë civile e shoh historikisht kohë të vjetër, edhe mendoj se duhet të vazhdimisht lidhet me fjalën, me presionin e fjalës. Kjo mendoj se datën që ishë prej Grecisë antike, prej atyre debatëve politike që i organizonin ratorët e ndryshëm, e që në kontekstin historik, në periudën e mesjetës e kemi një diskrepancë kogjatë madhe se gjithë që ka përshu mesjetë. Fillën e fjales kritike fillën në periudha që i tërë iluministë që vazhdojnë me Volterin e Balzakën, si bazë e krimi sistemeve. Në sistemin tonë demokratik, sigurisht që roli i shoqërisë civile është i pakontestueshëm edhe shumë i nevojshëm. Do të thonë, një grupacion i shoqërisë i cili nuk përfaqësohet në shtet nga pushteti. Në periudhën pas luftës në Kosovë ose postmoderne, më quhet kështu, mendoj se shoqëria civile në konsideratën time dhe tonën unë ndaj në dy grupacione të mëdha. Në atë shoqëri civile e cila ka qenë autentike e dalë nga vetë populli kosovar, shqiptar, dhe nga ata cilët kanë bashkëpunuar dhe janë filialet të degve të ndryshme ndërkombëtare. Në këtë kontekst, mendoj se kemi dy dallimet më dha se përket rolit të këtyne dy grupeve, përderi sa grupi i parë i shoqërive civile vendore janë mundu me luftu dukuri negative prezente, bazuar me iniciativave të nake, mendoj se grupacioni dytë qëshëror shpesherë nuk e ka lujtë qëllimin konstruktiv dyre në njerë edhe pavedije në njerë dhe me vedije. Shoqëria kosovare dalë pas lufte, ka kalume një tranzicion për një shoqërie patriarkale, në një shoqërie cila shumë shpejtë përqafoj globalizmin, dhe atë shoqëzë kritik që kishme në vitet e 90 që kryesisht e përshënduar në lidhën demokratike, më pak në atë që quaj një VK, pas lufte, mendoj se mori një
ka tjetër, edhe u lejun që temat nivelit të jo të përshtatshme për shoqërinë tonë të diskutohen edhe të hidhen në opinionin shoqëror kosovar të pafiltruar, a mendoj. Si tillë mendoj se ajo çka duhet me u po në perspektivë, mendoj se shoqëria civile e financuar nga donatorët të jashtëm i ka shërbyer më shumë donatorëve se sa interesave kombëtare. Edhe ky është një problem i madh i cilin ne duhet me pas parasysh. Për shembull, ne kemi aktualisht në momentin që flasmi statistika të publikuara nga vetë fondacionet caktume, që njëri prej tyre është Fondacioni Sferës së Kosovë, pa dashur të ndalë emra, që në vitin 2017 ka të ndalë me 2 milion euro. Do të thonë, për vjet shkon buxheti i tyre shkon gati sa buxheti i vetë shtetit të Kosovës në fondacionet ndryshme shoqërisë civile. Mirë për qëllimet propaganduese të tyre kanë janë nuk korrespondu me objektivat kombëtare tona, ose objektivat shtetërore. Edhe me apo pa vetije, shpesher kanë qu drejt, kanë qu ujë mulli gabum, me thonë, kështu, njërën ma përbohet. Pra ndaj, mendoj se në këtë të rjezë është shumë e rëndësi që për diskutojmë dhe për rrëtë këtë tim, sepse masa dhe opinioni duhet tjetë njëftu për rolin e shoqërisë civile dhe për mënyra se si duhet funksionojmë mbi bazën e një sistemi demokratik cilin jemi, cilin jetojmë dhe veprojmë na. Mendoj se zëri shoqërisë civile duhet punohet për të forcu brenda për brenda dhe duhet shtetit vendosë masa ndaj këtyre rrymëve ndërkombëtare cilat po e globalizojnë dhe po tentojnë që ka njëherë me shpërfaqë bukuri cilat po e të rjekin vëmendin për e problemeve ma madhore që i ka Kosova. Kjo është ajo cilën unë dashta me ndohë me juve, ju falënderit për vëmendin, shpresoj që debatë e sipër dhe të qasën prapë për ndarën të një ide. Ju falënderit shumë. Shoqërisë civile, të shoqatave, asociacioneve tjera dhe të medjave elektronike e të shkollës. Jam shumë nderuar dhe në respekt të veçantë që më varrosni që në këtë rrugë politike në emër të organizatës Guerilla të paraqes këtë fjalë rasti. Të nderuar pjesëmarrës, e kaluara jonë historike ka treguar se populli shqiptar ndonë se me i vjetri në Evropën jugindore dhe me gjertë, me dinitetet të larta ka mbrojtur identitetin e vetë, kombëtar dhe sa herë që është rrezikuar qenia e kësaj kombëtare, është detyruar që të mbrohet në format të ndryshme dhe përmes organizimit të grupeve guerile, të cilat në rrethana historike të kohës ka luajtur një rol domethënës në ekzistencën e saj. Në këtë rast, me lejoni që të arsutoj krijimin e kësaj organizate qytetare në kushte dhe rrethana të paqes, e të lirisë dhe të pavarësisë së Kosovës. Qëllimi i formimit të kësaj organizate është avancimi i vlerave kombëtare dhe krijimi i të gjitha atyre veprimtarive kombëtare nëpërmes lëvizjeve guerile, me epitet të lartë kanë mbrojtur çështjen tonë kombëtare, prandaj e vetmja alternativë për të shpëtuar nga katastrofa eventuale, mbrojtjen me dinitet kombëtar, ishtë mbrojtje me intensitet kombëtar, ishin devizjet guerile të prira nga djemë dhe vashat më të mira të këtë kombi. Në fond, më lejoni që në emër të organizatës që e përfaqësoj, të ju uroj suksese
për këtë trojezë të rëndësishme dhe për neve edhe për organizatorët i uroj shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit nga ju që më dëgjuat. Përshëndetje qire, përshëndetje në organizatorve, përshëndetje student, dhe jam shumë e emocionuar, por edhe e përbeliquar që ndodhën sot mes jush, mbi gjitha mes në të temë që është delikatë pak dhe për në sot. Po duhet të dëgjohet sa më shumë roli i shoqërisë civile, por edhe zëri i studentëve, për të pasur ata të tjerë dhe qytet neve, tek neve është duke u kërkuar prej ditësh, që të dëgjohet zëri i studentëve dhe drejtat e tyre. Në lidhje me temën të cilën ne jemi mbledhur sot, se çfarë roli ka shoqëria civile, që në Kosovë besoj që është pak e jo shumë është zhvilluar roli i shoqërisë civile. Jo shumë njerëz e dinë se cili është roli i saj dhe sa e zhvilluar është kjo. Por problemi është që në Shqipëri është më shumë e zhvilluar, por më pak funksionale në disa raste. Atëherë problemi është të fokusohemi për pjesën e Kosovës dhe duke nisur më shumë nga rasti konkret që unë kam përjetuar, kam qenë një fëmijë në eksodin e vitit 1989, kur ka ndodhur dhe duke qenë në një zonë kufitare, për të parë gjitha eksod ose për ta përjetuar, më shumë më vjen për ta rrëfyer si në sytë një fëmijë dhe sot, pastaj edhe më pas për të kaluar tek ato fakte dhe tek ato tronditjen që ka kaluar ky popull. Cili ka qenë roli i shoqërisë civile, çfarë kemi bërë ne si shoqëri civile pikërisht në dy faza kryesore, në fazën e luftës por edhe të pas luftës, por unë mendoj që roli i shoqërisë civile, të cilën e konceptojmë ne sot, që atëherë ishin më shumë grupe vullnetare që u ngritën duke ndjerë atë sensibilizimin për vëllezërit tonë dhe duke parë gjithë atë gjendje, domethënë nga dora gjykatare e Serbisë. Besoj që këto grupe vullnetare tani kanë marrë një lloj drite që themi për shoqërinë civile. Ku ishte kontributi i tyre në pikërisht në fazën e tranzicionit, sepse Kosova ka kaluar një periudhë të vështirë dhe periudha e vështirë që është në ndëshmë të vllatës. Më besoni që unë kam përjetuar ditë tëra atë, sepse kam qenë krejt rastësisht duke ardhur nga zona e Hasit, unë vetë jam hasjane, nga zona e Hasit për të shkuar në Tiranë dhe kam parë gjithë ato karvane rrugës, fëmijë të cilët qanin drashta të zëna të dhënuara, të gjakosura, nëna që kishe ngelur pa fëmijë, gra që kishe lindur rrugës dhe nuk kisha më shumë veç se një fëmijë klasë 5. Kështu që me ka ngelur në kujtesën time dhe e di se çfarë kontributi në fakt kanë dhënë pikërisht të grupet vullnetare, por them ose njerëz të rastësishëm që sot mund ta quajmë roli tyre në pikërisht në këtë ditë të caktuar ose në këtë periudhë tranzicioni. Duke janë ngritur grupe vullnetare, sidomos njerëz në zonën e Kuksit. Ajo është zona për hirësit të vërtetës është pjesë që ka ndihmuar më shumë basë edhe nga pozitën gjeografike ku ajo është sot. Por që kontributin kërësore nga dhe në qarë për Kuksit dhe mos qytetit Kuksit, ku e mbritu grupu vullnetare për të ndërtuar qadrat, për kampet e përqendrimit dhe qadrat bashkë me UNICEF-in dhe gjitha organizatat të cilat kanë qenë të vendosura në Shqipëri. Po them që roli i gjithë shoqërisë civile ose roli i këtyre grupeve vullnetare mund ta quajmë në atë kohë, sepse nuk është se ka pasur as funksional këtë rol, ishte pikërisht mbase edhe iniciativa e madhe që ka ndjerë edhe kryeministri asaj kohe, që detyra e parë e tij
ishte kryeministre e zotit Pamili Majko, punat i jashtëzakonshme dhe menaxhimi i gjithë atij kapaciteti që ishte shumë i ri për moshën që kishte, por që arriti të përballonte gjithë ato fluks të ardhurish nga Kosova. Dhe motoja ka qenë, motoja ti ishte që përveç se të strehoheshin, pra ajo pjesa e mikpritjes që vrejore të kanë, zona e Kuksit, të Hasit dhe Tropojës, në mbaj mend që në Elshan, në vëndën ku ka unë vi, gjyshi im ka mbajtur një fis të tërë që ishte i përbërë nga rreth 120 vetash, gjithë ishin pare fis me njëri tjetrin, që unë imbaj mend dhe sot, ishte pothuaj si gjithë rrethina gjakoa me rrethin, ose të tjerë familjarë që kanë mbajtur nga 2-3, pra gjithë kjo është një kontribut që është dhënë. Zona e Tropojës gjithashtu, zona e Tropojës ka pasur pastaj përveç, ka pasur edhe disa dëme, sepse u shkuan vetë vullnetar, njerëz vullnetar që u bashkuan radhëve të forcave të UÇK-s, dhe ka pas dhe dëmtime qoftë edhe fizike në njerëz, më thënë përmja njerëzish. Roli që dhanë këto grupe vullnetare, ka mështypen që ndërgjësoj shumë atë që bëri në Kosovë, pikërisht kryeministrin siç e përmendëm, kryeministrin Pamili Majko, i cili dha urdhër të prerë që të gjithë nxënësit mos mbetin në pamësi. Mbaj mend pastaj që ndanë në dy grupe, para dite dhe pas dite, dhe të ardhurve nga Kosova u mundësua gjithmonë mësimin para dite dhe ne e bënim mësimin pas dite. Në tërë të mënuara. Gjithashtu ishte dhe pjesa e studentëve të cilët u regjistruan jo veç në gjithë Shqipërinë, se pastaj u shpërndanë ato në gjithë Shqipërinë, por u regjistruan në fakultetet respektive ku ata kishin filluar të kishin ngelur dhe vazhduan në Universitetin e Tiranës, në të Hoxhës, të Elbasanit e tjerë. Një ndimes të veçantë, po themi këto grupe vullnetar që sot nuk ta konsiderojmë shoqëria civile, në atë kohë ka dhënë komunitetet fetare, u lëshua më shumë kapacitete sa kishin, lëshua në gjithë hapësira të tyre, kisha, xhami, për strehimin e tyre, pra e gjitha kjo i shumë të tyre i mirë, dhe ajo që parë duhet të theksoj në këtë periud, që është edhe për jetim, nuk është vetë se e kam të dëgjuar ose të lexuar, është që me njëherë pas kësa ishte edhe trajtime që kanë bërë roli psikologë, ne këtu kemi përsërishëm psikologë, në më lasë më shumë pak për këtë pjesë, roli psikologu që në Kosovë është pak, nuk e di pse kam të përshtype në më shumë i dukshëm, por në Shqipëri ka filluar tani po të fundit, ka. Po të fundit tani ka filluar të ndjehet ajo pesha që ka psikologu, atër janë bune në dispozicion të gjithë familjeve të cilët kishën përjetuar, familje të cilët kishën më shumë të dëmtuara, që kishën kumbër jetë njerëzish, që janë kishën brarë familje me bajonet parasyve, ose vlezrit, motrat, burrat dhe tjerë, por duhet të lë pa përvejtë që atë përveç këtyre ka pasur femra dhe gratë të cilët ka qenë të dëmuara, si dhe mos në këtë zonë në këfirën e Morines, të cilët ka pasur pa tjetër nevoj për psikologë. Pra, kanë qenë të shtruar në spital, për që të ndërku janë të trajnuar edhe për sepse njerë që kanë parë në kanish që sot kanë kaluar gjitha të dite dhe ndi emocion, një më ato që kanë kaluar dhe kanë prijetuar në shpio gjitha të dhine të tyre. Që roli i psikologë ka qenë shumë rëndësishëm, por ma është sa kanë ditur e kanë bërë edhe njerës familjarë. Në thonë, përveç se kanë qenë të trajnuar edhe njerës familjarë ose po themi roli i këtyre grupeve, roli i shoqërisë civile. Ndërsa për pjesën që janë bashkangjitur dhe shumë njerëz nga forcat e UÇK-s, edhe këtë pjesë e kam të konfirmuar, më thëmë me njerëz konkret, nga zona Hasit kanë shkuar shumë vlana, ka qenë një pikë strategjike për të cilat janë të familja Sokolej, është janë përqendruar njësa nga grupet përësore të shtrisë në qëtës, të Ramadan Sokoli, nëse më gëgoj, ka qenë një strëtuar
time, bashkë edhe me ministrin, ma kujto emrin. Po, edhe, dhe më thonë, ata ma ishë fanatizëm, gjithë lagje e din të sëpurimin të njërës, ku ishën të sprovuar, pra pjesa që bonin organizimin për për luftën në OÇK-s, a ishte vetëdijshëm, ishin gjithë kurinën dhe gjithë fshenin në atë pjesën për t'i mbrojtur gjithë pisje, gjithë lagje, dhe disa nga ata që ishte më kryesori i luftës në OÇK-s, që njihet me pseudonimin Gjarkri, disa nga të vetëdijshëm e ka fjallën, gjithmonë a i mbrojtë, maskohi, përdojnë direktiva që kishte ushtrisë OÇK-s dhe prapë vinte dhe strahoj në të. Në këtë familje, a i kësa po, për një vit ka qëndruar i prar aty, dhe e kanë, pas qëllërimit të Kosovës, ata veç për mund të bërë të gjithë e për në rëpë shpistive, për një shpistive, për një shpistive, për ta e që të bërë të gjithë në Kosovë. Ndërsa për pas lukës, mund të e në të që gjëra këmë të shuar, që i ka qëllërojnë në sajë është të shumë, që ne ka një shikojmë edhe ose në shkëmbime. Por, profesor ka qenë një grupër vullnetar, si shqipërë, pjesa e qmëtimit e mirë, zona e qëfës brushit e lejtajve, ka qenë zona cila ka qenë më e prekur, pjesën e qmëtimit e mirë, pjesën e menimit, por që aty pastaj ka ndikuar shumë shqyria civile, cila është gjitha, është gjitha të zhvërë në funksion për qëmëntimin e gjithë të pjesa e Barancurit, zonës e Qafës e Kurësit, pjesa e Gjakovës dhe pjesa këte pastaj ka qenë në në dhe rrëdhim debatet dhe më pasë, profesoreshën Diana Mune nga Universiteti Aleksandër Vojsiu nga Durrësit, e cila në nderon me një fjallë. Shoqëria civile gjithmonë ndikon mbi instancat shtetërore. Dhe ne mund të kemi edhe anasjelltas, por gjithmonë kjo ndikon më rrallë. Kemi që instancat shtetërore të ndikojnë dhe të jenë, si të thuash, superiore ndaj shoqërisë civile. Pra, ajo që doja unë të tërkore, Pavarësinë e Kosovës, ishte shoqëria civile që ndikoi si iniciatore për nistat e para drejt pavarësisë, ku nga gjirmi i shoqërisë u krijua OÇK-ja. Pra, kjo ishte një forcë, apo një synim, apo një përpjekje, e cila nisi nga shoqëria civile, sepse deri atëherë ne nuk kishim instanca shtetërore apo një qeveri, e cila të merrte këtë iniciativë për të krijuar pavarësinë dhe një shtetë të rritë. Ishim përsëri për pjekët e shoqërit civile, që e quan edhe më pejtë dëshirën dhe shtuan mundetin për të qënë një shtetë të avarë. Pra, edhe pas lukës, përsëri ka qënë shoqëria civile, e cila kishte një qëllim të caktuar, që luftën që bëri, të vazhdojnë të edhe në të rritë duke kurorizuar, si të thua shërimi në shtetë të rritë. Ndoshta këto janë përshtypjet e shqiptarëve të Shqipërisë, pasi edhe ajo, këto janë mësimet. Pra, lentet e vështrimit tonë ndoshta
ndoshta ndryshojnë nga lentet e vështrimit tuaj, pasi ju mund keni pikpamje të tjera sepse e shikoni nga brenda. Pse ne po sjellim një pikpamje, duhet t'i parim nga jashtë, duke mos qenë të përfshirë. Me shpallin e pavarësisë dhe krijimin e institucioneve shtetërore, nuk u do të ndryshuar roli i shoqërisë civile. Por tashmë, përpjekjet për të njohur ndërkombëtarisht, ja besuan institucionet e shoqërisë. Besoj se më pas, me shpallin e pavarësisë, shoqëria civile jo se e la kontributin e saj në mes, apo përpjekjet e saj, por ishte shteti dhe institucionet e tij shtetërore, të cilat duhet ta bënin këtë njohje edhe në fushën ndërkombëtare. Përsa i përket bashkëpunimit të shoqërisë civile dhe shtetit, kjo do ishte një marrëdhënie ideale. Pra, në çonse shteti do bënte gjithçka që shoqëria civile dëshironte apo inspironte, dhe anasjelltas, në çonse shteti do jepte ose do bënte përpjekje për të arritur qëllime të cilat ishin në synime të shoqërisë civile, kjo do ishte një marrëdhënie ideale. Pra, jo gjithmonë do. Megjithatë, shoqëria civile gjithmonë është superiore ndaj institucioneve shtetërore, nëse ajo ka dëshirën dhe vullnetin për të arritur diçka. Dhe si e bën këtë? E bën nëpërmjet dy lloj reagimeve të saj, të cilat janë mbështetja e politikave shtetërore ose protesta, e cila është një reagim kundër politikave të shtetit. Pra, në këndvështrimin sociologjik ne mund të themi që shteti është një degën e shoqërisë civile. Pra, shoqëria civile është ajo që po të dojë me vullnetin e saj të fortë,